Pjesmarje të rinjëve. Rritje pjesmarjes të të rinjt në proceset vendimmarrëse. Edukimi jo formal, të rinjt të edukuar dhe të përgatitur për të përballur me të gjitha sfidat e jetës, si antar të përgjithshëm të komunitetit. Nxitje e punësimit përmes trajnimeve, praktikës në punë dhe mbështetjes së ndërmarrësve të rinj. Promovimi shëndetësor, vetësimi të rinjëve lidhur me rëndësinë e ruajtjes së shëndetit për mirëqenien e tyre individuale dhe shoqërore. Siguria e të rinjëve, të rinjtë të përgatitur për të parandaluar dhe adresuar me kohë rrezikun që u kanoset. Sport, kulturë dhe rekreacion, integrimi të rinjëve në jetën shoqërore përmes aktiviteteve kulturore dhe sportive. Republika e Kosovës, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit.